Presidenti rus Vladimir Putin ka vizituar ushtarët rus të plagosur gjatë luftimeve në Ukrainë. Ky ishte takimi radhës i liderit rus me ushtarët, ndërkohë që Kiev është duke vazhduar kundër ofensivën kundrejt forcave të Moskës pas intensifikimit të luftimeve gjatë fundjavës. Lideri rus vizitoi trupat në qendrën mjekësore ushtarake Vineshti në periferi të Moskës. Vizita u zhvillua në 12 qershor, e cila është edhe dita e Rusisë, një fest patriotike në Rusi. Kremlini ka publikuar imazhe të kësaj vizite të Putinit, i cili ishte i shoqëruar nga ministri i mbrojtjes Sergei Shoigu dhe premtoi hakmarrjen e emër të ushtarëve të lënduar. Ndërkohë që u vendosë një medalje një prej ushtarëve të plagosur, lideri rus i tha të përgëzoi për mbrojtjen e ateut. Agjencia ruse e lajmeve TASS raportoi se Putin e ka dekoruar komandantin e një toge me medaljen më të lartë ushtarake që jep Rusia. Më shumë se një vit që nga nisja e pushtimit rus të Ukrainës, Putin rrallëherë takon ushtarët, të cilat shërbejnë në këtë luftë. Ai po ashtu kishte vizituar ushtarët e plagosur rus në maj të vitit të kaluar.